Dhe për qytetarë, nderuar, vëllezër, motra, në 5 maj votohet për NATO, votohet për Bashkimin Evropian, jepen porosi të rëndësishme, sepse ky vend tani më është pjekur dhe është i përgatitur për të hapur negociatat edhe për antarësim në Bashkimin Evropian. Në të kundërtën, çohet porosi shumë e keqe dhe u jepet armë argument të gjithë atyre vendeve në Bashkimin Evropian që janë kundër hapjes së negociatave për Republikën e Maqedonisë së Veriut në qershor për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Po gjithashtu u jepet armë argument të gjithë atyre vendeve që mund të hezitojnë dhe mendojnë se presin një veprim që na kthen pas për antarësim të plotë të vendit tonë në NATO. Në 5 maj do të jepet mesazh dhe porosi e madhe si për vendor për të gjithë ata skeptik që nuk mund të ketë filozofi dhe koncept që na afron njëri me tjetrin, që e çon vendin përpara, që na afron dhe na antarëson në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Ne duhet të tregojmë që jemi shoqëri e pjekur, e përgatitur, mirë e organizuar dhe të ecim përpara në 5 maj. Votohet kandidati konsensual dhe të mos bien Stevo Kandarovski dhe të mos bien në graskën e gjithë atyne që din të ngrishin kurtha se ne jemi me Tymene, Talati të bëhen president. Bukur e tha Talati, ne nuk jemi të interesuar administrator të bëhen president. Talati është lotari të vendit të Republikës Maqedonisë dhe jo administrator i këtij vendi. Zgjedhjet mrenda 75 ditëve nëse zgabohet. Ne, kur të zgjedhim dhe kur të hymë të realizojmë konceptin, filozofin tonë, realitet duhet të bëjmë. Dhe ai realitet vjen me negociata, me bisedime, me marrëveshje. Dhe unë jam shumë optimist dhe nuk është e thonë unë të jem ai i cili do e përjetoj një president shqiptar. Ne punojmë, vëllezër dhe motra. Le ta marr kushdo që të dojë. Por unë, Ali Ahmeti, e them fjalë nga zemra. Unë punoj për këta, e jo për Até que